Vion saga e përplasive dhe larja e sapeve me zbandave kriminale shqiptare edhe jashtë Shqipëris. Shënjestre fundit ishte një më shumë një uri botës e krimit, 51 vjeqari shqiptar Andrea Adriati Kalemi me precedent të theksuar kriminal. Andrea Kalemi, kushëri i Aleksandr Sadikajt i cili u odhë në erë me tritol të eksajtës të me makinu në azën e re, u i me breshëri plumba shmërëmin e kësajtë mërkure në ishullin paksos të greqis. Kalemi ndodhe me pushime me familjen e ti kur u qilua me mbi 10 plumba nga një shqiptari ardhur nga Italia, i cili arriti si të shpëtoj policisë greke. Ngjarja tronditi pushuesit të cilët kanë dëgjuar të shtënat dhe kanë pasur shqiptarin të gjakosur, ndërsa policia gjeti në vend ngjarje mbi 14 gëzhoja. Shqiptari plagosur u transportua me urgjencë në spital dhe është në gjendje të rëndë shëndetësore. 51 vjeçari Andrea Kalemi rezulton një emër i njohur për drejtsinë shqiptare i përfshirë në ngjarje të rënda kriminale. Aktiviteti i ti kriminale ka zana pilën në vitin 2001, ku a i rezulton i arestuar nga Renea, pas ishte shpalu në kërkim nërkomtar nga autoritetet Belgje për vrasin e vlezërve shqiptar me vlanë e Adriatik Qaca në Belgjik. Në vitin 2017, Kalemi u arestua sërish në Tiranë së bashku me dy shtetas të tjerë, pasin në efektin e alkolit, kishin kundështuar punojësit e policisë, ndërsa një i katër që ishte me ta, goditi me shufër në kok njërin pre efektivve. Emri Andrea Kalemi, dhe sërish në dosit e erta të krimit ku në vitin 2022, ekzekutojt me shpërthim tritoli kushëriri ti Aleksandr Sadikaj dhe disa muaj më vonë ekzekutojt në tiranë si shënjak ndaj vrasis së Sadikajt, biznesmeni Edmond Papa. Për vrasin e këti të fundit, u arestua shoku i Andrea Kalemit, Albano Velo dhe është ende në kërkim tjetri Andrea Bode, ndërsa në dosin e timore të vrasis së papës përmendit edhe Andrea Kalemi por përveç se i përfshin në ngjarje kriminale, Andrea Kalemi rezulton të jetë një emër i njohur edhe në fushën e biznesit. Ai është bashkpronar i një kompanie mallrash në Memaliaj, si dhe pronari i një bujtine në këtë qytet. Kalemi ka edhe një bar bufe, një restorant, pika servisi, parkim automjetesh, lavazhe, hotele, agjenci shitblerje dhe dhënie me qiratë të pasurive të patundshme, Agjensi Transportit të dhe Malrave brenda e ashtë vendit, aktivitet e ndërtimi, kompani për pastrimin e siperfaqeve urbane, për mirën bajtën e siperfaqeve të gjelbra, për mirën e varezeve publike dhe dekorim të qytetit. 51 vjeçari Andrea Kalemi, i cili po lufton për jetën në Greqi, është nga Memaliaj, por me banim në Tiranë, ndërsa vend zyrtar e ka në Ksamil.